Për shëndetje të dashun të nësë, mirë se po takoheni me mua mësuesën Vlora Bunjaku. Sëtë së bashku, të të zhvillojmë një njësi mësimore nga Gjuha Shqipe. Njësia mësimore të cilën do të zhvillojmë së bashku titullohet Përemri Dëftor, faqe 143. Pra, gjatë kësaj ore mësimore, ju do të më tregoni se qëfar dini për për emrin dhe lojet e ti, do të analizojmë dhe të gjejmë për emrat dëftor. Prandaj, juftoj që të meni pran vetës Librin Gjuha Shqipe për klasën e pest dhe ta përgatitni faqe 143, fletorën për të mbajtu shënime, lapsin dhe gomo. Pra, a mund të më të regoni se qëfar dini për për emri? Pra, për emri është fjallë që zëvendësën emrin. Për emri përshtatet me emrin në numër, gjini dhe rasë. Për emrat mund të jenë. Për emri vetor, unë ti aj ajo për numërin njëjës dhe ne ju ata apo ato për numërin shumës. Për emri mund të jetë edhe pëtës. Kemi për emrin lidhor, për emrin e pacaktuar, për emrin pronor, për emrin vetvetor, dhe për emrin dëftor. Ku sot do të njihemi me për emrin dëftor. Pra, sot do të mësojmë për për emra dëftor. Të mbajnë mend. Për emra dëftor përcaktojnë një emër. Ata tregojnë regojnë frimorin apo sendin që ndodhet afer ose lark folësit për emrat dëftor, për një emër dhe për shtaten me emrin në numër, në gjini dhe në rasë. Kur të regojnë frimor apo sende që ndodhen afer, i përdorin për emrat kë, kjo, këta, këto. Shemboj Kjo vajzë është e zelshme. Ky djal është i shkëllqyëshë. Kjo ndërtes është e re. Këta janë shokët e gencit. Kur të regojnë frimorët apo sendet që ndodhen ljarë, përdorim për emrat. Aj, ajo, ata, ato, i atilë, e atil, të atil, të atila. Marim disa shembuj fjalish. Aj është djali daluar, si në mësime, ashtu edhe në sjelje. Ajo vajzë është shembulore. Ato ndërtesa janë të reja, apo ata plepa janë të lartë për emra dëftor mund të përdorën edhe në vete, por edhe të shëqruar me emra, si për shembul. Ata që vinë me ne, e dinë që farë duan, apo të shëqruar me emra, si. Ajo grua ishte atë shumë e brengosur për të birin, sa loti lotin, si apriste. Të shohim si ndryshojnë për emrat në trajtën e shquar njëjes, në gjinin mashkullore dhe femrore. Pra, kemi gjinin ma shkullore. I këtili, i atili, i tili. Gjinia femrore. E këtila, e atila, e tila. Ndërka shumë si i këtyre për emrave, formohet me mbaresën A. Njëjësi, të këtilë, të atil, të til, kurse shumësi, të këtila, të atila, të tila. Pra, shumësi këtyre për emrave formot me mbaresën A. Këta për emra përdore zakonisht bashkë me emra. Shembul, misht e til e kam për herë dherën hapur. Apo, molët e tila janë shumë të shishme. Për emri dëftor që përcakton një emër, përshtatet me të në numër, në gjini dhe në rasë. Vërem këtë duke lakuar për emra të shëqruar me emra. Ky shok dhe kjo shoqe. Pra, lakimi i për emra për dëftor. Ne dim se si lakimi bëhet në për rasa rasat e gjuhës shqipe janë emrore, gjinore, dhanore, kalzore dhe rasa rjedhore. Pra, rikujtuam rasat e gjuhës shqipe. Kurse në vazhdim, do të lakojmë emrin kyshok. Kyshok i e këti shoku, këti shoku, këtë shok dhe prej këti shoku apo këti shoku. shumës këta shokë, i e këtyre shokëve, këtyre shokëve, këta shokë dhe këtyre shokëve. Kjo shoqe, i e kësaj shoqeje, kësaj shoqeje, këtë shoqe dhe kësaj shoqeje. Shumësi këto shoqe, i e këtyre shoqeve, këtyre shoqeve, këto shoqe dhe këtyre shoqeve. Dhe ty shtëpije. Plëtësët dhe tyrën e paracitur në libër ledzimi, faqe 44. Në zënës të dashur, uroj ti keni kuptuar për emra dëftor. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.